Tirana mirëpe sot ministerialin e ministrave të brendshëm të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Tema të ministerialit do të jenë menaxhimi integruar i kufive, bashkëpunimi rajonal në luftën kundër krimit të organizuar dhe partneriteti për krimin kibernetik në Ballkanin Perëndimor. Në agjendë është parashikuar që ministri Balla të presë nga ora 12:15 deri në orën 13:30, ministrat e brendshëm dhe kryerët e delegacioneve nga 26 vende të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor në hyrje të Pallatit të Kongreseve. Punimet e ministerialit do të hapen me fjalën e ministrit të brendshëm Taulant Balla për të ndjekur nga Fernando Grande Marlaska, ministri i brendshëm i Spanjës në cilësinë e presidencës së Këshillit të BE-s, si dhe Johannes Luncher, zëvendësdrejtori i përgjithshëm i Komisionit Evropian. Më pas punimet do të vijojnë me dyert të mbyllura në dy seanca për të përfunduar në orën 17:20. Në orën 17:30 minuta do të ketë një konferencë për media. Ky takim i paraprim punimeve të samitit të procesit të Berlinit që do të mbahet në Tiranë më 16 tetor.